kam bëk. Në kanalin tënd. Në kanalin tënd. Nëna do të tash me gjyshin këtu, është shumë nxehtë gjyshi sot. Shumë. O ma nxehtë se ndeti. Ma nxehtë se ndeti këtu po të nxehtë. Ai s'kem fladit sa është kjo kem fladit. A kam. Po mas pori sa është gjyra të kosha me gjyshin se gjysha është profi me gjuhë kosha. Ty në herë po, po tash ju. Tek shiu më tina në gjizon, edhe tani. Ne po me veti. Gjysha që kena topin, që kena koshin. Ha? Pa moja djole janë se më fjohta. Meja, meja. Gjuje në kosh. Gjuje. Ka moj. Pa, pa. Zdi, haj. A mundesh? No, ma me me me. Ha, gjuje. Oh, bravo. Tashtine? Tashtina? Limon Florenti. Po po mama. A më nështë tash? Në ashta. Në ashta. Ta brita e këta. Provo të ashti. Majde. Gjyshe, gjyshe. Wow! Bravo! Hajde po më gati. Ah, ja, i shkoj që me. Hajtë, ja, po mund është veç tip. Një që s'munët. E, hajtë. Po përshaty të zi. Opa! Oh, rrujur. Një përja në gjysë në pojitësëm. A, gjyshe? A, moj, mare. Po dhe një harmonës. Hajde. Bravo! A e lidha, le gjyshe? Që ato jënë bu më mara për të kalëzit. Që po më kështë pëse ke honë kështë? Ha? Një e përshkuna të akulluar me mojë gjyshe. Nga një bojnë që të është pak. Po dhe një e përshkuna me mojë të akulluar. Do embelsina. Kështu ashtu, e përdin që shpo thëmë. Po. E në gjëti gjyshe me dushin? Me dushin? Po. Juve. Me dushi, me dushi. Me dushi se në gjë. Ai kontori remeda. A, me e da? Po. Jo, me e dene në gjë. Shumë mirë. Shumë mirë, pëse e kita ku në hera? Ai, këna mirë. Ka është një gjë. Je për pak që. Aki me morë. Që ta shmi dhe që. Që është të gjyshe? Shumë bukur. Mirë se erdhe sërish në kanalin tonë. Çak na hek, ju bëni trembim me ty. Je bëu shumë e famshme tash, s'po do me dolmë me neve, je bëu. Kan çu njerëz, je bëu më në modë. Po si un bëu për më në modë, se kur si un po na shkur zbau na. Po thonë të kanë çu hund shumë për pjet. Nuk kanë çu, po gjithë jetë jetën e kompos, si shtu hund ka. Se doç këto. Po burrë se kemë të kishë pas si të hund, si shtu të kisha doftë edhe mash. Po qa me bu me jekës për muje, tha. Nesë, nesë. Ju bracja me bu gjyshe, tash e më bujë. Tash gjyshe, mas që i erdhe, edhin që ju mdole dit të autobus me prit, e si orë. Jo djole më autobus ka fos për ngejës, më bujë. 7 orë ma shumë. Kom prit njerës 2 ora të përpora. E di që ke prit, se më ka thonë nga zmija, dole për rinë. Por,
Unë s'mujshon me thonë të qëm një vesh mu. Po, du të thonë të qëm një vesh mu. A e kanë ditë në autobus ku shete? E kanë ditë t'i kësh ka pa. A nje, e kanë ditë ata që kanë lurë rullin kështë e mu pengurin aty se pe dina kajtë ku shije? Jo, e ka një herë e këqërshë i kështu. Që a je të që aja, po? Po. E tani të që i këqërshë e ku jetove të? Jetove se këqërshën shës ma shuqë edhe prekshën një shuqë që. A, që që kjo plo, kamra. Po dhe po? Po, e prekshën një shuqë. Ta shpedi, o ne, ta shpedi. Je bëhe pamshme? Nuk po më je di. Që shmoj se pëndësh me dit? Vesh njerëzi që po më shujnë, po më gjyvin, po, se sajtë po mirë në vesh. Nëjse Gjyshe, falimderit që këna mund në bëhe pëtë ty një video, që e ki pranu a pëtë kërkesën. Exakt. Që e ki pranu kërkesën a pëtë. E ki pranu kërkesën, Gjyshe? E ku më pranu që shi odoj, sartë ka my mërë me bëhe, veç a munë me fërë një veti më knaqë. Po së t'gja munë, a munë është ti? Moj, moj, që gjithën që të këthis din monën e djahtë atë në skejtë. Se këthis atë janë pa pamshme. Pamshme? Si si? Jo, pa pamshme. Aha, nuk e shë? Nuk shë gjoma. E pse Gjyshe të edhe me autobus? Se kam vitë dhe një pse këni pru Gjyshe me autobus? Valla uhin, ditë që ka thanë aeroplionat për punën. Jo, po tash puna e Koreas, i thonë ti. Se kim su do njerëz me thonë Korea. Puna e Koreas tash është pak më zorë me orë me aeroplan si turist. Po thua, e që ata ka ka konë pro. Ata kanë bot testin? Ma kanë bot testin e analizat e kom bot testin. Cënë test? Që testin e hunës. Me mashtin e një farë poshtle, deri unë të rrë. Mu e tine së është të. A po kështë e përmendojnë në foto qëtë? Po i banë në djoni e mëse jo. A shtre është midis livodhën, ato në qëtë pinotit? Në të ka? Po. Yes, ashtë të sinë të kam të pjohë. E ka morë pjohën që gjinohët në të ka. Gjyshe, së tashti njerës, kam po qef, kam po qef njerës me dit, tipi që i shku do më thonë Kosovë. Po. A ki përjetu diçka të mjështë ka ndonë Kosovë, masë që këna bo kërë ato vidi që këna bo bashkë. Vallohën, që shto... Opa! Që e vërtit, si dhe mas mas shumë ti ka 5-16 vjetë. Që që? Edhe thëmija e shkullës fillure, unë thashtë qëka u bo, e dollën për i shkullë, ati në vështëri, ku ja bëshin, no, ne e pamshme, no, ne e pamshme. Thashtë qaj gjithë thëmijë mërë qëka kështu që a janë të thonë, se nuk e disha. S'ki mujtë me rejtë më rahatë në vështëve. Jo, valla, kom ne të rahat vëllnija. E din që qatë dhe që kemë rri, qatë dhe që kemë rri, që e shku të Migja. Pa? Në Prishtin, qatë dhe që kemë rri, qatë dhe do qika të kanë nolë me kërë, dhe të kanë qitë të porku në foto. Pa, në është kanë kanë qitë për. Jo, të kanë qitë, në kanë qurë neve foto, në kanë qurë. Jo, jo, kanë qurë. Aha. Në Instagram. Edhe aja gruja që e shku me to dhe me thonë në Kosovë, në aeroplan, edhe aja në kanë shku. Dhe që është djoli më dajke për s'ljau, se se kënë di që apëm bën gruja. Se në thëmë gruja, jo? Jo, jo, që apëm që fotografia, jo, në rëjnë. E Gjyshe, ta është ti mas që e konë atje, a ki mund me gjithë nëjë burë të ri? Oh, ty vesti, po. Se kanë tonë edhe njerës që Gjyshe i vynë i burë. Jo, dhe mu nuk kom vynë i burë. E s'fe këtu, la, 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 për një burë që i kom posë, të më që jetë me të të mirë. E s'fe këtu, la, më s'pa përmenë. Unë s'po thonë Gjyshe, njerës kanë thonë gjështë. Njerëzit thënë, dërthënë që atë dë njerës. Njerës kanë thonë gjështë. Ja, dhe që atë me ka unë në rria, që që të abanë, të që kja hindi. A të më një hipë me përësit me ati, në? Jo, Gjyshe, këtu do të me parë, në shata. Alë Gjyshe? Në shë pakullore në shpektin e mena. A ti jo në mena të porësit Ani, mune një me Flori me karamel zose. Po? Gjyshe se nashe një me Xander me karamel. Edhe me smatis të në dur. Me smatis edhe karamel zose me Flori. Oke, Gjyshe që vëdën ti? Që? A dhe një të modë, a një të voglë, apë të vërë? Jo, më të voglë. Ja, Allah, ojë në kam qëtë modë.
5 orës del valla. Si ti ta nxej fole. Sa bën këto kollore? Ja, 5 metër bën ja kollore. 5 metër një kollore. Kur ja, pikëste. 45 euro dy hyn. 2 euro na shtare 3. 2 euro. Në Kosovë 2 euro. 15 frenti, 15 unë. Jo, çike. Mista më është. Jo, po dal, po dal. Jo, se shumë shtrejka. Jo, valla, po dal, po dal. Ma brese. Lutna, çfarë është tani më shumë? Jo, po dal, po dal. Jo, në Kosovë. Mos më merr. Jo, ja, dula, dula. Ja, ja. E nola tjerën. Ja, shkopi. A më fluja bu unë smat të bësh. Mish, pra më shumë. Në jo, shtrejt, pasme. Ej, pasme të në shumë shumë. Ma, fajta më të. Me blje, me blje, teja shasa du, shumë pasme të ajë. Në kështrejt. Në kështrejt, pak, jo, në kështrejt. Në kështrejt, jo, në kështrejt.